Alice. Mirë ka shtirë në krak të top, mundësia për Malisheva në qojmë ta, Sobo Valle! Malisheva është në përsi! Minuta 18, nuk përmbat më shumë skuadrave në se dhe arrinë të shënoj golin. Me Ronald Sobo Valle. Ndoshta sa ka pesh kë gol. Duke ditur synimin që ka Malisheva për qëndruar si vjet në Super League. Si para me Selimin, top në krat tash për Avdullin. Selimi ka mbetur i shtrirë, Avdulli lëvizje e mirë, qohem. I mirë është Arkimi, goditje me kokë. Ras shumë i mirë. Malici unë do të përfitoj, të për Pevçelin, Sobo Valle, qohem ta, shka mundësit godas vetë, Sobo Valle, so për ka qenë. Ja, dhe njerë. Kjo ndër prejri e Ulpiana si do të reagoj, mundësia ka qenë shumë e mirë. Dhe nuk ishte shumë rrezik, shenë edhe njerë komplet i lirë, ka qenë kapitini Akil Makulli. Me po atë se si u gjithë në atë moment, mund tjetë rrezik, këto nuk ka rritur me kodë godas të top. Trimnor Selimi ka mund të tjetë shumë rrezik. Mirë është Arkimi, mundësia, qojmë është devjuar këtë top, korneri 5. Ka të nduar kapitini Treni Kryeziu për është prekur nga kontrështari. Të përpiren. Mësia tash me Berishën. Berisha godet! Rjeta jashtme u duk që përfundoj brenda. Qili me këtu arke, mundësia! Sa ofër ka qenë! Me këtë gol të duka gjinit. Vetëm të përcjellim këtu arke, mundësia ka qenë e mirë. Shpëton edhe një herë tjetër. Do të ishte goli nuk autit. Penalti, fiton Malisheva në minutën e 93. Jashtë është. 94 minuta loj, kjo mund jetë rasti i fundit. Arkimi nga Pevçeli, ka kërcyer larkë Stulçako, nuk ka ndryshim në rezultat. Këto mbyllet kjo ndeshje, Malisheva fiton 1-0 me golin e minutës 18 nga Sobo Valle.